është arrestim politik, sepse arrestimi është bërë vetëm pas statusit që ka bërë Edi Rama, në të cilin ai ka gënjur publikisht gjithë qytetarët që janë arrestuar për djegjen e flamurit shqiptar në Serbi. Kjo nuk është e vërtet, sepse personi që e dogji flamurit ka dhe një intervist të nesërmen në televizionin Top Channel, ku është pytur... Nikola Lignjavkovic është personi që dogji flamurit dhe është pytur nëse është arrestuar apo jo për djegjen e flamurit. Ja, jo, është pikur e lidhje. Po. Edi Rama ditë për të qartësuar juve, ka bërë një status që për këto gjeste njerëzit janë arrestuar. Pas atij statusi, personat që sot ndodhen në gjykat janë arrestuar. Ndërkohë që nuk është e vërtetë siç dhe e pat që personat në Serbi nuk janë arrestuar. Dhe pavarësisht kësaj, policia me një urdhër politik publik në statusin Facebook të Edi Ramës i ka arrestuar. Jam vetëm për të bërë presion ndaj demokratëve. Sepse ligji parashikon që nëse jo, ligji në vitin 2012, të lutem, nëse dëmtohet një simbol i një vendi tuaj, pa diskutim që mund të merre masa, pse duhet ta lini gjithmonë me një lidhje politike? Keni edhe raste e para që ligji nuk e thot atë, ja pra po ju asjaroj. Në vitin 2012, komision i drejtuar nga Ermonela Felaj, e ka hequr nga kodi penal, që djegja e flamurit përbën shkelje penale. Kjo është në ligjë dhe është hequr. Së dyti, ju kujtoj, kemi një në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kjo është dokumenti, ka vendosur gjykata Texas vs. Johnson, përsa i përket djegjes flamurit, është pjesë e lirisë të shprehje të çdo individi. Nuk është krim, nuk konsiderohet krim. Kjo është dhe dokumenti vendimi i gjykatës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prandaj, tu jemi të qartë se çfarë ishte ajo. Ajo ishte një qok që Edvinovici i bën si vllaut vet Vučićit për të bërë presion ndaj demokratëve të cilët dhe qytetarëve të cilët vinë në protesta. Asnjë presion i qeverisë nuk do të ndaloj dot revolucionin demokratik që ka nisur në Shqipëri. Faleminderit.